kapitan, së më ka me trip më, ka shlu trupi mu, ka shlu trupi prej bioenergjisë të tonit. Energjia ime kthehet prap. Tash është koha, ndoshta te familja e cila ka kontribu në gostivar më shumti në sferën e muzikës apo kulturës. Pikrish, jemi para banesës të një miku tim shumë dashur, që e kom shumë gjan, Ardit Stafës, apo familje Stafa. Ne po hypim nalt, Arditi nuk e din se ne po i shkojmë shtëpies mysafir në shtëpinë e tij, po ecim nga dalë dhe po hypim shkallën. Ta shojmë se qysh ka me na prit Arditi. Trepi, strepim nga rakom tokma. Arditi na puti kont. Para mendoni, Arditi nuk ka shpi. What a nice surprise! Ardit. Ku më erdhe ti këto? Kom arë me të po për herë banesën. O, faleminderit! What a nice surprise! Tash, i ram një Erziles, 2 herë i ram Ziles, tash para me nda Arditi ka dalë me pi kafe. Sosnja vjetër jetë sosnja vjetër. E bëna edhe para lemrimin posh Ardit që e kom mikun më të dashur edhe Avëlsin e kam Kjo është definitivisht dhurata më e madhe që më kanë ndonë ndonjë. Çfarë desha të them, a ke dera po na flet apo? Jo, je më se mirë se ardhur. Vazhdo. Kur gjoj, më kanë një vetëm, më kanë një shoqe. Po. Shanka! Zemra i Ujë qika jemë. mirë, si kalon? Shumë mirë që ty pi kafe. Të pi kafe, kafen me mamën kime pi. Ty më brenda? Okej, krye, u kry. Hajde. Ardit. Për hajrë banesa. Faleminderit. Duket fantastike. Ditosh, hajde. Teleshikusën të Rumun ju tregova edhe në hymje, ëmbëlsirat i lam për në fund, për shkak se gjithë e dim, gjithë qyteti, ndoshta janë familja e vetme që kanë kontribu më shumti në sferën e kulturës, apo më mirë them të muzikës. Këtu afër me kam zonjën, divën, shahinderen, nanën time dytë, familjen time dytë, këtu në Gostivar. Tezja Shank, mirë se erdhe në emisionin tim, është kënaqësi që të marr një intervistë. Ty e din që të kom shumë gjanë, kom shumë për zemre, edhe pse sa më pak e dera mboni hor, po s'ka lidhje. Tezja Shank, kjo emision kushtohet pikrish Gostivarit. Sa mirë njohës janë Gostivari për gjithë këto vite karrierë që ke kultivu për Gostivarin? Populata e Gostivarit janë shumë mirë njohës, jo vetëm për Enverin, i cili ka kontribu, po edhe për tërë familjen Stafa, sepse këta janë ata gur themelet e para që i kanë vu sa i përket artit muzikor këtu në qytetin e bukur të Gostivarit. Tezja Shank, ti je nuse Gostivari, je kosovare, pejane, pikrish pejane. Po, pejane. Mbas vdekjes Enverit, nuk e shlove Gostivarin, je akoma në Gostivar. Asnjëherë nuk do të lëshoj unë Gostivarin, sepse unë e du shumë Gostivarin, i në gjanë pejesime, vendlindjes, ku unë kam lind, edhe njerëzit janë shumë të butë, më kanë pranu kështu që jam, prandaj unë e ndi vetin shumë të lumtur këtu, edhe kam dëshira dhe të vdes këtu. Po, e kam një pyetje tjetër, Gostivari a peja? Ma përpara them Gostivari se peja. Gostivari. Po, a e kishte ndru Gostivarin për ndonjë qytet tjetër? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Po, Tezja Shank, me Arditi, çfarë marrëdhënie keni?
Shumë të mira, shumë të mira. Çdo nanë kish me dëshiru me pas një djalë që kam unë Arditin. Me që jam me te këtu po flasë, se unë i kam edhe 2 djemë tjerë, kam Albanin edhe Astritin, edhe ata janë. Jo, të gjithë janë të veçantë në mënyrë të vetë. Mirë po, me që kyrin me mu, edhe jemi një kohë shumë të gjatë zbashku, Arditin e kam ma të afërm. Arditin e keve. Po, e di që nana nuk i dalon Nda, fëmijët. është e vërtet. Po, pak më shumë kënë e da. Kënde du, fëmit e djemve, Një pat. edhe një peshat. Edhe një pesha. Mbesat. Mbesat. Ato thunë se duhen më shumë se të bitë. është ma se e vërtet, ato ma kanë shtu jetën. Të zjashan, Ordra. unë i pash këtu një dhurat. Nga spjego vetë më mirë ti. Dhe kujtë shken këto. Kjo është... Se shtëpia e ju e di që është përplot diploma, është përplot mirënjohje, përplot trofeja, okarina e gjithë me radhë, po kjo është si mduket më taze, këtë se kom pa. Kjo është Republika e Kosovës, zyrja e presidentës, ati Feteja Jaga, më ka dekoru, kjo është plakat. Është një dhurat për ju. Medalja më dedikohet mu, i përshëndere për lajollit për veprimtarinë e daluar në artin e muzikës. Pej presidentës e Kosovës. Pa. Po, prej... Edhe këtu e kanë tregu. Pse e kam meritu në Se e këtë. ke meritu. Si? Po... Këtu është proces verbali, vendimi. Po, nga presidenti këtu i Macedonisë, e di që nuk kishim marrë kësi dhurata as njeri, po të flasim prej komunës Gostivarit. Ke pranu ndë një dhuratë tjilë? Jo, akoma s'kam pranu, mirë po ata kanë punë të veta, mjafton që ka pranu bashkëshorti im, Enver Stafa, zotrin Nevzat Bejte, i ka pas dhanë pas vdekjes, për meritat e ti, e kam atje, ndështë kur shofin të arsyshëm, nuk më harojnë. Besoj se nuk të harojnë në ishim sot, po ashtu edhe të kryetari komunës Nevzat Bejta e vizitu me dhatë, ishte një person shumë i hapun. Ajo shumë i kujdeshëm, mirë po i ka punë të veta, nuk mundet të miret edhe me punën time. Pa tjetër që të të kujton edhe... Mjafton që është kujtu edhe ka për Enverin. Ajo mjafton për mua. Faleminderit shumë të zjashangë. Ordra edhe tjera herë. Mirë po unë... Pa kamera, do vitë për qenë. Ja, unë kështu nuk të kam prit, unë kam mendu se ke ardha ashtu si kur që dëgjova të dera erdha për banes. E ti pas ke ardhë me një qëllim krejt tjetër. Mirë po kjo është shumë mirë që ki patë arsyshëm të bëjsh një emision për pikrisht për Gostivarin. Nëse jemi këtu të Gostivari, ne kishim në shumë sfera, ndesh në fushën e sportit, ndesh me kryetarin e komunës, me të fushës biznesit, po në fund të lam këtë, ndoshta jeni familje vetme që keni kontribu më shumë për këtë qytet, edhe besoj se edhe gjithë qytetarët jenë shumë mirënjohës ndaj juve, ashtu si jam unë, që i keni bë ju për Gostivarin, jo vetëm për Gostivarin, për mbar shqiptarin. Është ma që e vërtet, familja Stafa i ka vu gur themelet e para me të ndjerin kunatin tim Shaban Stafen, pastaj ju ka bashkan gjitë Enver Stafa, kunati tjetër Zyti Stafa, e tër familja. Armendi, Arsimi, Astriti, Arditi, mirë po ata vetun s'kishin mujtë asgja me ba, aty kanë qenë një grup entuziastës, cilët e kanë dasht artin, e kanë kultivu këngën e bukur shqipe, instrumentistat shkelqyshëm, këngëtarët shkelqyshëm, në atë shoqëri, ka qenë shoqëria e parë, shoqëria Besa, ka marrë pjesë zonja Hanife Sefullah Reçani, Maksud Deari, Dashurie Deari, Fikria, Ferezatja, shumë e shumë këngëtar tjerë, tash mos t'i numëroj, mirë po edhe instrumentistat kanë qenë të gjithë profesionista. Prandaj edhe
nuk ka qenë zor t'i bashkangjitësh një grupi t'il si që kanë qenë këta, familja Stafa zbashku me të gjithë të tjertë. Faleminderit shumë. Me ndërqofsh, edhe tjera. Pas shankës e kemi këtu afër edhe Arditin. Pjesën e dytë të shpirtit tim apo zemrës time, mikun tim më të vjetër, po është si vera, sa më e vjetër edhe më e mirë, ashtu e kam këtu edhe unë Arditin. Ardit, tema jonë është për Gostivarin. Më thuaj, sa janë mirënjohës Gostivari për gjithë punën që ke bë ti, që ke kultivu, që ke kontribu në muzikë. Bigi fillimisht mirë se erdhe në shtëpinë tonë dhe tre. Pas këmë bë edhe një shtëpi tre, Po, definitivisht po. Sa herë që takohemi sigurisht është një nostalgji edhe kur të pas sot ashtu na të surprishi që ma bane, thjesht u përmallova diqysh më njerë mu këthy filmi në kokën tona. Kemi shumë. Edhe kemi shumë që ka me fol. Nese, ti lemi ato anash, mirë se ke arë sinqerisht, ka kohë që nuk të kam pa, normal çdo kush më obligime, sa i përket pyetjes, më parashtrove, sigurisht Gostivari është një qytet i cili ka dhënë shumë për kulturën muzikore, konkretisht po ndalemi te arti muzikor, ka ndalë shumë plejada, ka ndalë shumë njerëz të mëdhej pikërisht nga ky qytet. Gostivari çdoherë ka qenë mirënjohës, edhe Gostivari të din edhe vetëm që je profesionit, e din s'kom çka me tregu, këta janë shumë bas muzikës, janë shumë bas artit, normal, tash dikush është për muzikë komerciali, dikush është për muzikë më të mirëfillt, po aty në general, do me thonë, në konceptin arti muzikor dhe muzikë, Gostivarit e kanë dëshmu vetë vetën, sa kanë ba për mu, atë sa kanë pas mundësi me bo, atë që kanë ba. Do të thotë janë mirë njës, se e din që unë kom punu shumë për këtë qytet, edhe të e din shumë mirë, edhe atë sa din, atë sa munden, atë që edhe kanë ba. Do me thonë, nëse e shof në pri spektrit tim, pri këndvështrimit tim, Gostivari e ka dhanë provimin në atë kontekst. Ardit, je pjesëtar i familjes Stafaj, një familje shumë e madhe dhe një familje që gjithë bashkë keni kontribu shumë në anën e muzikës apo kulturës. Më thëj kështu, sa ndjesh në krenar që je pjesëtar i familjes Stafaj? Thjesht janë privilegje, ka disa gjana cilat sinqerisht janë privilegje, dhe të jesh fëmijë i një çifti të suksesshëm, dhe të thotë muzikor, prej momenti që ka marrë një jetë unë dhe Astriti dhe ai vllau tjetër i madh, Albani, ne kemi qenë të privilegjuar, sepse jemi rritë në nota, jemi rritë me tinguj muzikor, jemi rritë në një farë lloj mënyre me një botë shumë të veçantë të estetikës së kulturës muzikore. Prandaj është një privilegj, po në të njëjtën kohë është një përgjegjësi e madhe. Ardit, mendoj se pak fillum shumë seriozisht foli, mu duk se jam të marrë intervjist me të zëshanjë. Po ta këthejmë ne në versionin ton. Ardit ka zënë drejt, a jenë trip? Ti e din që gjithmonë. Tu! Kjo është e qartë, për ndryshe, ja kemi gjithë kësaj avanturës ton enin Mama Strip, kështu që edhe... Si gjithmonë, Bigi, gjithmonë i ke pas avantura, gjithmonë ka qenë Bigi e veçantë. Unë e di mas mirë ti prej fillimit, për që ato edhe shqyqyr që të kemi, Bigi, edhe thjesht do me thonë, shallat kemi edhe shumë vite. Ta zemrën. Në trip jena, edhe Mama Strip vazhdon. Më trego, Ardit, që ka tre? Mama Strip is all around the state. Bravo. Për ata që se kuptun, Mama Strip është gjithandej, do me thonë, që qarkullon në për shtet këtë periudhë, si gjithmonë Bigi, po. Ardit, që ka tre? Bigi, që ka tre? Që ka tre? Bigi, që ka po bëhet? Që ka tre, Ardit? Po ti e din tash, qëre, Ardit qysh, aj pelon për mandi. Për ma vonë. Për ma vonë. Pishukim kamerat. Po definitivisht se kemi shumë që ka me folj, ka shumë treja në ndërkohë, po mos bomi si, jo, prit pak, mos bomi pedimti. Ashtu kështu, jo, faktet kanë me folj, me rëndësi që jemi në trip,
Jena në trit, Vera për në afrohet, Bigi kemi shumë punë për me bo. edhe shumë trit kena me hy. Atë kujtojt Tirana? Po faleminderit, na që kam vera. Faleminderit artit shumë. Bigi faleminderit në trep gjithmonë jemi bashkë, faleminderit edhe për teje, edhe dha Zoti që i vazhdojmë prap ato tripet tona, se as kusht tjetër. Love you Biggie forever. I love you too.